Ora 16:00. Po dëgjoni edicionin qendror të lajmeve në RTK Radio. Në vazhdim, titujt kryesor. Qeveria nuk pranon kushtzim për asociacion para antarësimit në Këshill të Evropës. Zëvendës Ministri Infrastrukturës, Hysen Durmishi, intervistohet në ndryshimin për abuzim të në met tender. OKB dhe lider të tjerë ndërkombëtar dënojnë ofenzivën izraelite në Rafa. Moti sot vendi ndryshueshëm, temperatura 23 gradë Celsius. Përshëndetje, jeni me edicionin qendror të lajmeve në programin e parë të Radio Kosovës. Unë jam Berjan Mustafa, kolegu Agush Ali Hajdari, operator në transmitim është Bahri Morina, ndërsa redaktore edicionit Serveze Haxhiaj. Qeveria e Kosovës po kundërshton përpjekjet që antarësimin e Këshillit të Evropës të kushtzohet me themelimin e asociacionit komunave me shumicë serbe. Kryeministri Albin Kurti tha se është për keqardhje mungesa e përkrahjes nga shtetet aliate. Kosovare Gashi. Kryeministri Albin Kurti e ka quajtur absurd kushtezimin e Francës dhe Gjermanisë për antarësimin në Këshillin e Evropës me themelimin e asociacionit të komunave me shumicë serbe. Në mbledhjen e qeverisë, Kurti përsëriti se ekzekutivi i Kosovës nuk e pranon këtë kushtezim dhe se për normalizim të marrëdhënieve me Serbinë bisedojnë në Bruxelles dhe jo në Strasburg. Draft statuti i Lajçakut dhe emisarëve të tjerë të Quintit si dokument dështoj të zyrtarizohej pasi u refuzua. Si tillë është një jo dokument, pra është një non-paper. Qeveria e Kosovës nuk mund të dërgoj dokumente të cilët nuk i ka pranuar e nuk janë zyrtare në gjykatë kushtetuese. Kjo kërkesë ndaj nesh ka qenë dhe mbetet absurde. Gjermania dhe Franca janë dy vendet që kanë kërkuar nga Kurti të bëj hapa konkret për themelimin e asociacionit për para votimit për antarësimin e Kosovës në Këshillin e Evropës. Por Kurti vlerëson se është për keqardhje mungesa e përkrahjes nga shtetet demokratike. Pengesat për antarësim në këtë organizat i mendonim nga shtetet të cilat deri më tani nuk e ka njohur Republikën e Kosovës. Por asesi dhe asnjëherë nuk e mendonim që pengesë do të bëheshin shtetet demokratike, të cilat kanë qenë dhe vazhdojnë të jenë përkrahse të Kosovës për zhvillim e demokratizim. Kurti ka përmendur se Kosova i ka përmbushur të gjitha kriteret e kërkuara për antarësim në Këshillin e Evropës. Ministrat e jashtëm të 46 vendeve anëtare të Këshillit të Evropës, nga 13 deri me 18 maj, do të mbajnë seancën vjetore në kuadër të 75 vjetorit të organizatës dhe tashmë është vënë në pikpyetje votimi antarësimit të Kosovës. E njohës të rrethanave politike në Kosovë cilësojnë të padrejt insistimin e disa vendeve antare në Këshillin e Evropës që Kosova të themeloj asociacionin para antarësimit në këtë organizat. Por, si pas tyre, qeveria duhet të bëj hapa konkret drejt themelimit të asociacionit. Raport nga Bardha Shkreli. Themelimi i asociacionit të komunave me shumicë serbe është kërkesë e Bashkimit Evropian tashë 11 vite. Mirpo, insistimi që drafti i asociacionit të jetë gati para votimit të Kosovës në Këshill të Evropës është i padrejtë. Të paktën kështu e sheh situatën politologu Fidan Ukaj. Do të ishte një padrejtësi e madhe nëse eventualisht prolongohet rruga e Kosovës për antarësim në Këshillin e Evropës, sepse mendoj se penaliteti më i madh shkon në adresë qytetarëve, jo të kasës politike të institucioneve të qeverisë. Dhe që mendoj se faktori ndërkombëtar i zhdasht pos që mos me e pengu Kosovën ma antarësu në Këshillit të Evropës, e pashmangëshëm që edhe me endimu që qytetari Kosovës, padritësit, nëse ka pas padritësi nga institucionet brenda territore nacionale, me realizu në një instancë ndërkombëtare. Njohësi i rrethanave politike Artan Muhaxhiri thotë se kërkesa për dërgimin e draftit të asociacionit në gjykatën kushtetuese para se të mblidhet Komiteti i Ministrave nuk është befasi. Kjo çështje është përfshirë edhe në raportin e Dora Bokajanis në Asamblenë Parlamentare. Bashkia ndërkombëtare ka humbë besimin ndaj qeverisë së Kosovës që vetvetiu me vullnet, me dëshirë do të bëj hapa drejt themelimit të asociacionit, prandaj tash nevojiten edhe siguresat në formë të kurzimeve në mënyrë që të ketë zhvillime drejt këtij projekti. Por të mos harrojmë, përveç Kosovës, kushtëzime ka edhe Serbia dhe çdo palë e cila nuk i realizon kërkesat për cilat është zotuar, do të ketë kurzime në çdo hap. Muhaxhiri thot se Kosova duhet domosdo ta bëjë një hap konkret drejt themelimit të asociacionit nëse dëshiron të marrë përkrahjen e dy shteteve kryesore, Gjermanisë dhe Francës, për antarësim në Këshill të Evropës. Sekretari i Byrosë së Çështjeve Evropiane dhe Euroaziatike, një rishi dërguari special i SBA-s për Ballkanin Perëndimor Gabriel Escobar, ka mbajtur sot një takim informues gjatë të cilit konfirmoi se largohet nga kjo detyrë gjatë këtij muaji.
Escobar diskutoi zhvillimet në Ballkanin Perëndimor gjatë 3 viteve të këtij në këtë rol, si dhe sfidat dhe mundësitë përpara. Zëvendës Ministri i Mjedisit, Planifikimit Hapësinor dhe Infrastrukturës, Hysen Durmishi, është intervistuar sot nga Prokuroria Speciale në ndyshim për shkelje në kontratat për rrugën Prishtinë-Podujev. Durmishi tha se pyetjet e prokurorit kanë qenë sqaruese, duke këmbgulur se ka qenë i rregullt procesi tenderues. Sot ju përgjigja ftesës Prokurorisë Speciale isha i ftuar në cilësinë të dyshuarit për rastin e projektit të ndërtimit të rrugës Prishtinë-Podujev. Kryesisht kjo është fazë fillestare dhe pyetjet e prokurorit ishin pyetje sqaruese. Në një farë mënyrë sqarova edhe para prokurorit pastërtim e plot timen në gjithë këtë proces. Të gjitha materialet dhe intervistat ekskluzive tani gjeni në kanalin zyrtar në YouTube RTK Radio. Komisioni për buxhet, punë dhe transfere nuk i ka dhënë mbështetje projektligjit për banim social adekuat. Deputetët e opozitës dhe ata të opozitës kritikuan edhe vonesat në realizimin e këtij projekti dhe kërkuan sqarime shtesë rreth këtij projektligji. Agnesa Qyqalla. Në mbledhjen e Komisionit për buxhet, punë dhe transfere, deputetët e opozitës dhe opozitës nuk i kanë dhënë mbështetje projektligjit sipas të cilit parashihet ratifikimi i kredis mes Republikës së Kosovës dhe Bankës Zhvillimore të Këshillit të Evropës për projektin banim social adekuat. Zëvendës Ministri i Mjedisit të Planifikimit Hapësinor dhe Infrastrukturës Jeton Raka tha se vlera kredisë është rreth 25 milion euro, mjetë këto që pritën të investohen në renovimin e banesave dhe ndërtimin e shtëpive për qytetarët, varësisht nga kërkesa e komunave. Datën 25 janar 2024, Ministri i Financave, Punës dhe Transfereve, Zotëri Ekuran Muratu, së bashku me Guvernatorin e Bankës për Zhvillim të Këshillit të Evropës, se Zotërin Kardo Mondicelli kanë nënshkruar marrëveshjen e përgjithshme të huaz prej 25 milion euro për projektin e banimit. Por deputeti Lëvizjes Vendvendosje Eman Ramani tha se duhet ja dim sakt kostën dhe destinacionin e mjeteve. Duhet me qenë të sakta, sa shtëpi kanë me ndërtu treja, sa shtëpi kanë me u renovu, duhet të kemi statistikat të sakta, përshkak që përbutin një hua marrje që duhemi me ditë sakt kostën edhe destinacionin e këtyre mjeteve. Dhe çfarë ndërtime kanë qenë ato ndërtime të reja, kanë qenë ndërtime kolektive, apo çfarë metode keni me përdorë për përmirësimin e kushteve të qytetarëve në nevoja. Ndërsa deputeti LDK-s Abdullah Hoti tha se përveç studimit të fizibilitetit për këtë projekt, nuk ka asnjë studim tjetër të detajuar. Ndryshe, komisioni vendosi për një diskutim shtesë rreth kësaj çështje, duke i marrë parasysh kërkesat e të gjithë anëtarëve të komisionit. E ministri i Shëndetësisë Arben Vitia ka thënë se investimet të reja në qendrën kryesore spitalore të vendit po kryhen me ritëm të shtuar. Vitia paralajmëroi se deri në muajin qershor do të hapet konkursi për punësimin e mbi 300 profesionistëve shëndetësor. Vetëm në klinikën e ginekologjisë shumë shpejt pritën që të aktivizohen tri shërbime të reja: shërbimi i frytnimit të asistuar mjekësor, amniocenteza, si dhe mjekësia fetale, shërbime për cilat të gjitha gratë është janë detyruar që t'i marrin ose në institucionet private ose jashtë vendit. Po ashtu në klinikën e neurokirurgjisë dhe atë të vaskulares ka shumë investime në infrastrukturë dhe në aparaturë, dhe shërbime që janë marrë vetëm në sektorin privat dhe jashtëtetit do të fillojnë të merren edhe në klinikat tona të sektorit publik. Është përuruar platforma online për komunitetet që do të adresojë ankesat për shkelje të së drejtave të komuniteteve pakic në Kosovë. Platforma vlerësohet se do të ndikojë në përmirësimin e të drejtave të minoriteteve dhe mundësinë e njohjes më të thellë të problemeve për komunitete. Në Maqedoninë e Veriut po mbahen zgjedhjet presidenciale dhe ato parlamentare. Deri në orën 13 për zgjedhjet presidenciale kanë votuar më shumë se 23%, ndërsa për ato parlamentare 21%. Në balotazhin për president janë dy kandidatë që fituan më shumë të vota në rrethin e parë të zgjedhjeve, kurse për zgjedhjet parlamentare garojnë 17 koalicione dhe parti politike. Partitë shqiptare në këto zgjedhje garojnë sërish të ndara në dy kampe. Lajme nga bota.
Izraeli po vazhdon bombardimet në Rafa dhe në pjesën tjetër të Gazës, ku mira palestinezë mbeten të bllokuar në zonën e sulmeve, përderisa Pentagoni pezulloi furnizimin me bomba të Izraelit për shkak të ofenzivës në Rafa. Kreu i OKB-s Antonio Guterres dhe disa lider të tjerë perëndimor deklaruan sot se pushtimi i Rafau do të ishte një gabim strategjik dhe një makth humanitar. Forcat ruse kanë hedhur sot më shumë se 70 raketa dhe dron duke goditur 10 objekte të infrastrukturës kyqe të Ukrainës. BBC raporton se sulmet ajrore ruse kanë shkaktuar dëme serioze në 3 termocentrale të epokës sovjetike duke dërmuar më tej sistemin energjetik të Ukrainës. Parashikimi i motit. Në Kosovë sot po mban mot i ndryshueshëm, temperatura më e lartë e ditës ka shënuar 23 gradë Celsius. Të ndëruar dëgjues, ishin këto gjitha informacionet e përgatitura për këtë edicion lajmësh. Faleminderit për vëmendjen.